Liga Mustafa tha se janë duke shqyrtuar mundësinë e ndarjes formale të tërheqës në dy ndërmarrje funksionale. Njëra në veri e tjetra në jug. Kështu pra vepron Zajednica. Kështu do duket Zajednica. Dhe për këtë po insistohet të themelohet ajo, që resurset e Kosovës të jenë nën kontroll juridik e formal të Serbisë, përmes kreaturës institucionale të saj në Kosovë, që quhet Zajednica. Ndarja e tërheqës në dysh nënkupton përgjysmim të kapaciteteve të saj dhe përgjysmim të potencialit të saj profit krijues për Republikën e Kosovës. Ashtu siç po e ndajnë sistemin e energjisë, atë të telekomunikacionit, tregun e mallrave, buxhetin e vendit, ashtu Zajednica po kërkon të ndajë edhe potencialin industrial, atë turistik e mineral të vendit tonë. IA tashmë ka filluar ta kërkojë kontrollin mbi hapësirën ajrore të Kosovës, si dhe të ndërhyjë drejt për drejt në menaxhimin e parkut nacional të Sharit. Mustafa e Thaçi, si bashkëpunëtor në këtë rast të Vučićit e Dačićit, po i kalojnë pasuritë e Kosovës në pronësi faktike të Serbisë pjesë-pjesë. Një lloj sikur hajni që makinën e vjedhur e shet pjesë-pjesë. Ata po thonë që duan të dialogojnë. I keni dëgjuar disa herë edhe Isa Mustafën, edhe Hashim Thaçin, po edhe Jahjakën, e cila është shndruar 100% në vegël të kësaj mendësie politike. Dialogën po e kërkojnë vetëm sa për ta maskuar këtë të vërtetë të tyre brutale. Dialogun po e duan ashtu siç po e do Serbia dialogun me Kosovën. Dialog pa kushte nga Kosova dhe dialog për Zajednicën. Edhe këta po thonë që duhet të ulemi, të dialogojmë pa kurfar kushti dhe prapa kësaj, fjalia ose pjesa e fjalisë që nuk thuhet, por që është e vërteta e këtij dialogu, është që të bëjmë dialog për ta gjetur mënyrën më të mirë se si ta zbatojmë këtë Zajednicë dhe për ta evituar kështu kundërshtimin popullor kafshi kësaj. Ky është dialogu i Jahjakës, Mustafës e Thaçit, për cilin këta po flasin kohëve të fundit. Po natyrisht se një dialog të tillë nuk mund të ketë. Nuk ka dialog për Zajednicën, sepse nuk mund të ketë dhe nuk do të ketë Zajednicën Kosovë.